Sot ku vendi Kosovës votoi qeverinë e re të kryesuar nga Abdullah Hotin nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Qeveria u mbështet nga 61 deputet të kuvendit që ishte shumica nevojshme dhe 24 deputet që ishin kundër, të gjithë nga Partia Demokratike e Kosovës. Duke folur për dialogun me Serbin, kryeministri i ri tha se është shumë i rëndësishëm të arrijet një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve dhe vurin e dukje se qeveria re do të respektoj kushtetutën në atë proces. Marrëveshja midis Kosovës dhe Serbisë do të përfundoj në njohje të ndërsjellë e cila do të arrijë stabilitetin në Kosovë dhe do të siguroj integrimin në bashkësinë evropiane, tha Hoti, duke përsëritur se dialogu me Serbin kërkon unitet politik. Hoti theksoj se do të përpiqet të ruaj misin pa të cilet Kosova nuk mund të përparoj drejt integrimeve në bashkësinë evropiane dhe se do të luftoj për sundimin e ligjit. Qeveria re e Kosovës e përbër nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma Socialdemokrate, Lista Serbe dhe Përfaqësuesit e Pakicave. Kryetari i Listës Serbe Goran Rakić është zëvendës kryeministri i qeverisë re dhe ministri i vetë qeverisës lokale. Dalibor Jeftić mbetet në pozitën e ministrit për kthim dhe komunitete. Qeveria re e Kosovës ka 4 nënkryetar dhe 16 ministra. Agim Veliu kthehet në postin e ministrit të mbrendshëm, Anton Quni mbetet ministri i mbrojtjes, Arban Abrashi është ministri i infrastrukturës, Armen Zemaj është ministri i shëndetësisë, Meliza Haradinaj merr pjesë për Ministrinë e Punës të Jashtme dhe Selim Selimi është ministri i ri i drejtësisë. Kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli në fjalimin e tij para deputetëve gjatë debatit në kuvend tha se ajo që u quajt koalicioni i shpresës ishte një mashtrim dhe shtoi se ata që rrezikuan suverenitetin e Kosovës flasin për korrupsion dhe drejtësi. Pas 20 vjetësh liria ata na kanë sjellë në rrezik, rrezikuan ekzistencën tonë, rrezikuan suverenitetin e Kosovës, tha Veseli duke theksuar se Kosova nuk është dhe nuk do të jetë kurrë burimi korrupsionit, krimit dhe terrorizmit. Ne jemi një simbol i paqes dhe tolerancës, tha Veseli. Veseli tha se qytetarët me të drejtë pyesin se si arriti Kosova këtu, se vetëm pas 100 ditësh prap zgjidhet qeveria re, se urrejtja dhe mashtrimi janë bërë standarde dhe hipokrizia normat e veprimit. Gjatë seancës e Parlamentit të Kosovës, qytetarët simpatizant televizijës vetëvendosje umblodhen para ndërtesës së Kuvendit të Kosovës për të shprehur protestën e tyre kundër reflektimit të seancës së jashtëzakonshme në të cilën u votua qeveria re, raporton Koha. Të mbledhurit e quajtën votimin për qeverinë e re manipulim të votuesve, në një moment pati një kontakt të ngushtë midis të mbledhurëve dhe policëve që erdhën para parlamentit për të mbajtur rendin, nuk pati incidente të mëdha dhe më pas përfundimit të seancës qytetarët u shpërndan. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi sot se rregullat e reja të Prishtinës për hyrjen e mallrave në Kosovë janë të çmendura dhe shtoi se do të shihet nëse qeveria re e Prishtinës do t'i tërheqë ato. Vučić tha se ata nuk i kuptojnë se si imagjinojnë jetën e shekullit 21 në të cilën nuk ka rrjedh të lirë të mallrave, shërbimeve, njerëzve dhe kapitalit. A i shtoj se për fat e mirë ajo që u denuan nga Amerikanet e Europianet Ruset, sepse kjo janë vlerat e civilizuese të pa diskutueshme. Vučić tha se shtetet e bashkuara nuk po humbasin interesin për zgjidhjen e çështjes e Kosovës, me gjithë problemeve me të cilat po përballet vendi i tyre. Presidenti i Serbisë shtoi se ai shkëmben mesazhe me Richard Grenell dhe se i dërguari amerikan tregon interes çdo ditë. Ai gjithashtu theksoi se ka biseduar me të dërguarin e Bashkisë Evropiane Miroslav Lajçak duke shtuar se interesi i tyre nuk po zvoglohet, por rritet. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka biseduar me telefon me presidentin e Republikës Islamike të Iranit Hasan Rohani për bashkëpunimin veçanërisht në bashkëpunimin ekonomik i cili mbetet pas marrëdhënieve të mira politike. Sipas shërbimit për shtyp të presidentit, Rohani tha se Irani do të qëndrojë në respektimin e integritetit territorial dhe suverenitetit të Serbisë dhe do të vazhdojë të mbështesë vendin tonë në organizata ndërkombëtare.
Vučić falenderoi Rohanin për iniciativën për bisedë dhe theksoi se Serbia do të zhvillojë bashkëpunim me Iranin në fushat ku ka mundësi reale dhe interes reciprok. Për herë të parë, Partitë Shqiptare në jug të Serbisë do të garojë në zgjedhjet e ardhme parlamentare me 21 qeshor në një listë përbashkët të quajtur Alternative Demokratike Shqiptare, Lugina e Bashkuar në mënyrë që të fitojë një numër më të madh vendesh. Në listë do të përfshihen kandidatet e Partisë për Veprim Demokratik, drejtuesi së cilës është kryetari i komunës së Bujanocit, Shaib Kamberi, Alternativa për Ndryshim i udhëhequr nga kryetari i komunës së Preshevës, Shqiprim Arifi dhe Partia Demokratike e ish-kryetarit të komunës së Bujanocit, Nagip Arifi. Lista përfshin gjithashtu Levizjen për Përparim Demokratik të kryesuar nga Shqiprim Musliu dhe Levizjen për Reforma të udhëhequr nga Sami Salihu. Si që raporton Radio Europa Lirë, paraqitja përbashkët e 5 partive kryesore shqiptare nga Bujanoci dhe Prisheva në zgjedhjet e ardhme për Parlamentin Serb nuk është një befasi sepse është pjesë e marrëveshjes së arritur në janar në Tiranë. Policia Kosovës qaroi procedurën që është e vleshme kur hyni në Kosovë pas ju hap disa vendkalime administrative për shkak të zbutjes së masave të pandemisë. Sipas llogarisë në Facebook të policisë së Kosovës, procedura nënkupton që të gjithë personat që hyjnë në territorin e Kosovës me një provë prej COVID-19 jo më të vjetër se 4 ditë nuk janë të detyruar të qëndrojnë në izolim. Në rast se personat nuk kanë bërë testin me COVID-19, ata nënshkruajnë një deklaratë për izolim për 7 ditë shtetasit e huaj, të cilët nuk janë testuar për COVID-19 duhet të kenë prova juridike për vendbanimin e tyre në Kosovë në mënyrë që të sigurohet që të respektohet masa e izolimit. Moti sot do të jetë pjesërisht i vrejtur dhe herë pas here me shi. Temperatura me ulët e ditës do të jetë nga 6 deri në 12, kurse ajo më larta nga 18 deri në 23 gradë Celsius.